Fjalët për shpërndarjen e parlamentit, Ruçi reagon për herë të parë dhe i dërgon mesazhin e koduar Metës. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi gjatë konferencës për shtyp me homologun austriak, foli për herë të parë për përplasjen e ashpër mes presidentit Ilir Meta dhe kryeministrit Edi Rama. Ruçi u pyet nëse kjo përplasje mund të rrezikojë negociatat e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, sipas kreut të kuvendit si president dhe kryeministri kanë të drejtë në vendimet që marrin, duke thënë se edhe kthimi i dy dekreteve të fundit nga Meta do të shqyrtohet me kujdes nga kuvendi. Referuar deklaratës së presidentit, Meta se nëse qeveria nuk merr parasysh dekretin e tij për ndryshimet në ligjin për betimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, pas 15 marsi do të shkojë në parlament dhe do të firmosë aty brenda shpërndarjen e institucionit ligjvënës. Ruçi tha në mënyrë të koduar se Meta e ka derën të hapur dhe se e mirëpret sa herë të dojë të vizitojë parlamentin. Si kryetari i parlamentit them se kemi një fokus hapjen e negociatave, reformën në drejtësi dhe transparencë për fondet e konferencës së donatorëve. Secili institucion është legjitim në vendimet që merr, edhe presidenti në dekretet që miraton ose thën. I tillë është dhe me dy dekretet e fundit që kuvendi do t'i shqyrtojë me kujdes. Brenda afateve, mirëpres presidentin sa herë që ai dëshiron të vizitojë parlamentin, ose do të mirëprisi apo lexoja çdo mesazh që ai do t'i drejtonte me shkrim parlamentit, tha Ruçi.